Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se draft statusi I Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe I hartuar nga Bashkimi Evropian nuk është në përputhje me Kushtetutën e Kosovës. Personalisht besoj se nuk janë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, nuk janë në përputhje as me vlerat dhe normat e Bashkimit Evropian dhe standardet e Këshillit të Evropës pastaj, dhe po ashtu nuk janë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015. Dhe një draft statuti I tillë që bie ndesh me këto të trija nuk ka se si të hyjë në fuqi, dhe as nuk besoj që do të mund të kalonte çfarëdo testi në gjykatën kushtetuese. Përgjatë këtyre viteve të fundit ka qenë që Kosova absolutisht nuk është trajtuar në përputhje me parimin e barazisë dhe balancin në këtë proces të dialogut. Ka qenë proces I njëanshëm, I cili e ka dëmtuar edhe vetë kredibilitetin e procesit. Tani me leadershipin e ri të Bashkimit Evropian shpresojmë shumë që ky balans dhe kjo barazi të rikthehet në tavolinë. Osmani theksoi se presin nga leadershipi I ri I Bashkimit Evropian të marrë parasysh kërkesat e Kosovës. Është me rëndësi që BE-ja të ketë një përgjigje të qartë ndaj veprimeve të tilla të cilat synojnë që rajonin tonë ta kthejnë drejt së kaluarës dhe konflikteve. Kosova ka bërë çmos që të kontribuojë stabilitetin rajonal, përkundër faktit që vetëm këto 2 vitet e fundit vazhdimisht kemi pasur sulme agresioni nga Serbia në veri vendit tonë, me synimin e qartë që të aneksohet territori ynë sipas modelit rus të aneksimit. Andaj është edhe koha që me prioritet të largohen masat e padrejta që Bashkimi Evropian I ka akoma në fuqi ndaj Kosovës, dhe po ashtu sa më shpejt që të gjendet metoda, të gjendet mënyra dhe rruga përpara për statusin e vendit kandidat për Republikën tonë. Këto komente Osmani I bëri në konferencën për media pas takimit me presidentin e Letoanisë Edgars Rinkevičius.